Kam edhe një pyetje, pak personale për ju, por dhe për të gjithë kolegët tuaj. Me knajsi. Si ndjeni, shumë në Shqipëri, kur flitet do të ketë një baza erore të Natos, Zoti Rama a foli dhe për një port, që mund të jetë një port për të vënë në, në funksion, për t'a lënë në shërbim të trupave të Natos në Shqipëri. Plane dhe investimet se i takon të pak të në periudës a gjatë, plani modernizimit forse e të armatosë në bashkëpunim, si të mos me alatin ton strategik pa dyshim që shikon dhe i ka të projektuara i detë se ku do të shkoj forse e armatosur. Ne kemi projekte shumë të më dha ambicioze, si që përmënda aeroporti i i Kuqovës, është në fazën e, është në rrugën e dur, ka investime konkrete në teren. Ditë të them që për nesë si ushtarak, Dhe jo vetëm për ne, jam shumë i sigur që edhe për, për gjithë popullin shqiptar, kjo është një tregus dhe një do me thënë një shumë e qartë e asaj qka aleati unë strategjik, që edhe bashkora, por edhe vetë NATO, ka një vlerësim dhe një vëmëndjet veçan për vëndin tonë. Pa dushim që kjo kapacitet do t'i shërbej jo vetëm NATO-s, si, si një aset i cili do t'jetë operacional gjatë gjithë kohës, por do t'i shërbej dhe vanditon për të zhvilluar kapacitetet e veta mësë shumë t'i ajrore, por pse jo do t'i shërbej dhe punësimi, do t'i shërbej zhvillimit të rajonit, të zonës, pra parë në këtë perspektivë dhe në këndë vështrim, absolutisht që për ne në ndihemi shumë më të motivuar dhe ndihemi uh, jemi të vlerësuar në i farmyre. Êshtë diçka shumë pozitive.